Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Falënderimet, adhurimet, lavdërimet janë për Allahun, Krijuesin absolut. Atë e falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kurse salavatet tona, selamet tona, duat tona më të ngrohta, ja shprehim, ja adresojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së Tij, shokëve të Tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan, po pasojnë dhe që do pasojnë rrugën e pejgamberit alaihi salam deri në ditën e gjykimit. Të nderuar teleshikues, vëllezër dhe ju motra, kudo që jeni dhe jeni duke na ndjekur nëpërmjet televizionit Besa, nga thellësia e zemrës ju përshëndesim, përshëndetin islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, rahmeti i të madhit Allah xhelle xhelaluhu qofë mbi ju, familjarët e juaj dhe të dashurit e juaj. Sikur çdo herë që ju kemi informuar, jemi në emisionin para iftarit, emision ky që çdo ditë realizohet në muajin e bekuar, pra të Ramazanit, me hoxhallar të ndryshëm, me imam të ndryshëm dhe me tema të ndryshme, këshilla të ndryshme nga Kurani dhe thënjet e pejgamberit alayhis salam. Kurse sot për të folur për temën e sinqeritetit kemi ftuar hoxhën e nderuar, kolegun tim, njerit, shokun tim nga studimet islame, pra ku kemi studiuar në Turqi së bashku, njerit edhe kryetari i këshillit të Malisheves, pra këshillit bashkisë islame në Malishev, Saad Efendi Paqarizi, ku hoxhës e nderuar i dëshirojmë mirësërdhje. Efendi, mirësërdhje në emisionin tonë. Mirësugjetëm. Allah ju nderoft dhe ishtë knatësi të jemi së bashku këtu. Edhe pse ka fundi e kemi lënë, mirë po, e kemi lënë si shumë me kohë. Me kohë. Jemi në muajin e bekuar të Ramazanit, i ndërruar. Do të flasim për muajin, për temën e sinqeritetit, hoxhë efendi, mirë po, paraprakisht, si çdo hoxhë, ja kemi bërë një pyetje, një farë lloji, kemi thonë se si kalon gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, kur dihet se na ka goditur një sprovë nga i madhi Zot, themi kështu, pra sprovë e pandemisë, pra e virusit, ku dihet që xhamit tona janë të mbyllura, xhamatin pa kontaktet tona me xhamat janë më të rralla, po pothuajse të hiç kufizuara. Kufizuara. Jun Malishev atje, si kryetari i këshillit të bashkisë islame në Malishev, si është gjendja atje, si jeni duke kaluar këtë muaj të bekuar të Ramazanit? A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fillimisht falënderimet qofshin për Allahun xhallashanu, krijuesin absolut të gjithësisë, salavatet, selamet, përshëndetjet, urimet, bekimet tona dhe tuaja qofshin të drejtuara mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë sunetën, rrugën e tij derisa të ketë ditë dhe natë në gjithësi. Me lejoni paraprakisht ju falenderoj për ftesën që na keni bërë, që na keni nderuar të jemi pjesë e programeve tuaja shumë të frytshme, shumë të ndjekura dhe besoj që të dobishme për teleshikuesit, për të gjithë ata që kanë mundësinë dhe rastin që të ndjekin këto programe. Përmes këtij programi, përmes ekranëve të televizionit Besa, dëshiroj që të përshëndes të gjithë shikuesit, t'ju uroj për muajin e bekuar të Ramazanit, edhe pse tani më jemi duke përfunduar, duke lutur Allahun xhaleshanehu që t'ju ketë mundësuar që këto ditë të kaluara t'i kenë kaluar me agjerim të lehtë dhe të pranuar, me vepra të mira, dhe po ashtu t'ju mundësoj që ditët e mbetura t'i shijojnë të gjitha mirësitë e muajit të bekuar të Ramazanit. Ju falenderoj dhe ju përgëzoj për programet që jeni duke bërë, po ashtu edhe si këshillë bashkisë në Prizren, me aktivitetet të cilat jeni duke bërë, edhe pse kohë pandemie, kohë ku lëvizja është shumë e kufizuar, megjithatë keni treguar një gatishmëri shumë të lartë që jeni pranë në xhamatit juaj. Siç e dim pra të gjithë, e theksohet edhe ju, tani jemi në një situatë akoma të paqartë apo të vështirë të pandemisë, e cila ka përfshirë tërë globin edhe vendin tonë. Me fillimin e marrjes së masave të para nga institucionet relevante shëndetësore dhe nga bashkia islame, edhe neve si këshillëve islame në Malishev ju kemi përmbajtur dhe kemi përfillur të gjitha ato rekomandime, ato këshilla dhe ato gjëra të cilat janë kërkuar që të mirren si masa parandaluese për përhapjen e virusit në numër të madh. Xhamit natyrisht kanë qenë të mbyllura në aspektin e për xhamatin, ndërsa thirrja e ezanit ka vazhduar në to sikur në të gjitha xhamit tjera në vend. Neve si këshilli jemi munduar që të organizohemi me imamet në mënyrë individuale atë sa kemi mundësi, që të jemi në kontakt të vazhdueshëm me besimtarët tonë, që jemi pranë tyre me ndonjë nevojë të mundshme që ata kanë patur mundësi që të kenë nevojë gjatë këtyre ditëve të vështira, sidomos për familjet në nevojë. Si këshill jemi munduar pak a shumë të bëjmë disa organizime humanitare edhe para fillimit të muajit të Ramazanit, por edhe me rastin e fillimit të muajit bekuar të Ramazanit në kuadër të kampanjes Sofra Ramazanit
Ramazanit që është organizuar nga Bashkësia Islame e Republikës së Kosovës me të gjitha degët e shoqatës bereqetit në nivel vendi, edhe në Malishevi më munduar që të kemi disa aktivitete më qoftë edhe modeste, por me asa kemi patur mundësi. Jemi munduar që të jemi pranë besimtarëve tanë, të ndihmojmë familjeve në nevojë dhe besoj që të gjithë ata që kanë sjellë kërkesa në Këshillin e Bashkisë Islame për ndonjë ndihmë, përveç që kanë ndihmuar komunat dhe institucionet tjera shumë të shumta, edhe neve si Këshill jemi munduar që të jemi pranë tyre dhe secilit jemi përgjigjur në nevojat që ata kanë patur gjatë këtyre ditëve të muajit të bekuar të Ramazanit. Po ashtu kemi bërë disa përgatitje edhe me ligjërata, me duke pas parasysh ligjërimin në për xhamit, siç ka qenë Ramazanit të mëparshme, ka qenë i pamundur kësaj radhe, i munduar të përgatisim disa ligjërata në bashkëpunim me radio televizionin e Malishevës në Malishev dhe i kemi publikuar apo janë plasuar edhe në ekranet televizive por edhe në rrjetet sociale, kështu që këto janë disa prej atyre gjërave shumë modeste, ndoshta shumë të vogla, por që na kanë dhënë mundësi koha që ti organizojmë dhe të jemi pranë besimtarëve tanë. Neve si Bashkësi Islame do të vazhdojmë që të jemi pranë çdo secilit besimtar në çdo aspekt. Lusim Zotin se sa më parë të kalojë kjo pandemi, të kthehemi normalitetit, në hapën xhamit dhe të jemi aty së bashku prapë me xhamatin. Shpresoj që të kalojmë sa më parë dhe shfrytëzoj rastin edhe në Malishev atje t'ia uroj Ramazan, edhe pse thatë edhe ju jemi ka fundi, por edhe një ditë po të mbetet është e vlefshme tek besimtari, pra ditë Ramazani. Prandaj shfrytëzoj rastin që Allahu t'ia pranoj çdo besimtari, jo vetëm në Malishev këtu në prizëm, po në gjithë Kosovën, në gjithë Shqipërinë, shqiptarinë, gjithë rruzën të Kosovë, ku gjendet besimtari, Zoti t'ia pranoj inshallah. Amin. O xhefendi, keni përzgjedhur që të bashkëpisëtojmë për temën sinqeriteti. Një temë që në fakt është shumë rëndësishme, po thuj se çdo temë që flitet në emision apo në vende të ndryshme e kanë vlefën e vet, mirë po tema sinqeriteti ka një vlefë më të ndryshme që është e nevojshme të jetë çdo besimtari. Pa sinqeritet do të thotë nuk do të ketë vlerë asgjë. Atë na thuaj se çka është sinqeriteti dhe si do është roli i sinqeritetit tek besimtarët. Po ashtu siç e theksohet edhe, pra domun sinqeriteti është një temë mjaft edhe e gjerë, edhe e studiuar nga shumë kush, një temë e cila domun për jetën e besimtarit, për vetë besimtarit domun është tetë e rëndësishme. Ka një veçori sepse është kusht për pranimin e çdo vepre të mundshme të cilën pretendon besimtari që ta kryejë, ta realizojë dhe nga ajo të përfitojë shpërblimin tek Zoti xhaleshanehu, pra është si kusht të jetë i sinqert. Prandaj sinqeriteti në gjuhën arabe do thotë ikhlas. Fjala ikhlas në aspektin gjuhësor do thotë pastrim apo largim nga çdo lloj rreziku, ndërsa në kuptimin etimologjik shumë dietar, shumë studiuës të cilët janë marrë me këtë temë, me këtë çështje, domthonë kanë sjellur definicione të ndryshme, definicione të gjërë, definicione të nga varet nga koncepte apo nga cili aspekt e kanë studiuar sinqeritetin. Mirë po neve mund të themi që sinqeriteti është kërkim i kënaqësisë së Allahut në vepra dhe është pastrimi i veprave nga çdo njollë, duke fituar, duke kërkuar kënaqësinë e Zotit xhaleshanehu. Si definicion, pra mund të themi këtë. Patyshim që sinqeriteti, pra thamë, është prej kushteve që një vepër për të qenë e pranuar tek Zoti xhaleshanehu, një vepër për të patur shpresë besimtarësh të fitojë nga ajo shpërblime, atëherë duhet që ajo vepër, ajo fjalë, ai ibadet, ai adhurim, çka do qoftë ajo, të jetë ndërtuar mbi bazën e sinqeritetit dhe të jetë e zhveshur nga çdo lloj pretendimi tjetër që ka të bëjë me këtë botë apo nga çdo lloj njëti tjetër. Pra duhet të ketë një jetë shumë të pastër në të kodën rrezikohet që kjo vepër mos jetë e pranuar. Për këtë kemi edhe plot ajete kuranore, kemi edhe hadithe të pejgamberit alayhis salam, të cilat neve na flasin për rëndësinë e sinqeritetit. Thot Allahu xhaleshan Kur'an, Bismillahirrahmanirrahim, ma umiru ila liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Pra ata nuk janë obliguar për të adhuruar asgjë tjetër, vetëm për të adhuruar Allahun xhaleshanun në formë të sinqertë. Sinqeritet. Pra prandaj duhet që të jenë të sinqertë në adhurimet e tyre. Po ashtu kemi edhe të tjera edhe në Kur'anor ku Allahu xhaleshanu thotë: "Ja ju alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as-sadiqin." O ju të cilët keni besuar, keni frikë Allahun dhe qëndroni me ata të cilët janë të sinqertë. Pra bëheni të sinqertë, jeni me ata të cilët janë të sinqertë. Po ashtu kemi edhe një tjetër kuranor ku Allahu xhaleshanu përsëri na flet për sinqertin duke thënë: "Kul inni umirtu an a'budallaha mukhlishan lahu ddin." Pra thuaj që un jam urdhëruar që ta adhuroj Allahun xhaleshanehu në formë të sinqertë.
Pra në se cilin ibadet, në se cilin pun, në se cilin vepër, me të cilin neve synojmë, që të arrim nësin Allah Gjallëshanëhu, sinceriteti është kusht I pandashëm. Kemi edhe hadithin e njohër, të transmituar nga Omer radiallahu anhu, që është shumë I njohër nga të gjithë dhe I ditur, ku të regon edhe për njetin, I në melamalu binjat, o I në malikulli mërin manëva. Pra se cili besimtar, Omer dhe të transmitat që ka dhënë pejgamberi se cila vepër është përblehet sipas qëllimit që ka patur dhe se cili do ta merr atë për të cilën ka patur për qëllim. Prandaj njeriu në një vepër, në një fjalë, në një ibadet, në një aktivitet varet prej qëllimit që ka në brendsinë e saj, sipas asaj edhe ai do të shpërblehet. Kto është shumë e rëndësishme që qëllimi të jetë I pastërt, që njeriu të jetë muhlis gjithmonë në të kundërtën veprat e tij rrezikojnë që të asgjësohen, apo mos të vlerësohen dhe mos të ketë po asnjë lloj shpërblimi tek Allahu Xhallashanuhu. Prandaj, me plotë të drejtë mund të themi që sinqeriteti për veprat është ashtu siç është shpirti për trupin. Një trup që nuk ka shpirt nuk ka vlerë. Andaj edhe një vepër që nuk ka sinqeritet nuk ka vlerë, është vepër e vdekur, me plotë të drejtë mund ta quajmë të tillë. Do të thotë bëhet fjalë pra për një jetën sinqer, domethënë një jetën qëllimin që tjetë për hir të Zotit çdo gjë, edhe në atë vepër të jetë edhe sinqeriteti, pra besimtarët në këtë rast duhet të kenë kujdes pra edhe qoftë namazi, qoftë agjërimi edhe punë tjera që duhet I bëj një besimtar. O xhefendi, kur jemi tek sinqeriteti, atëherë neve na intereson që do të me siguri çdo koncept I ka dhe llojet e saj. Pra si si tem pra sinqer, çfarë lloji ka? Ka llojet e saj pra sinqeriteti. Po, dietarët, studiosit e sinqeritetit kanë sjellur edhe lloje të ndryshme të sinqeritetit apo kategori të ndryshme në të cilat duhet të që kërkohet që të jetë sinqeriteti. Për tyre neve si fillim mund ta përmendim domthon sinqeriteti në qëllimin, domthon qëllimin e një vepre. Para së gjithash domthon njeriu sa herë që vepron një punë, një vepër, një ibadet, duhet që të jetë I sinqert në qëllimin për të cilin e bën atë. Në të kundërtën, e thamë më herët, rrezikohet humbja e shpërblimit. Kemi hadithin e njohur të pejgamberit alayhis salam, i cili tregon që njeriu I parë që do të gjykohet në ditën e gjykimit do të jetë dëshmori I rënë në fushë betejë. Dhe do thirret ai person. Dhe pasi do t'i numërohen të gjitha të mira që Allahu xhaleshanu ka dhënë. Dhe Allahu xhaleshanu do të pyet do të thotë, "A di çfarë bërë me to?" Dhe do të fillon të thotë Allahu xhaleshanu, "Ja o Zoti im, pra on bëra gjithçka dhash për ty dhe liftova dhe rash dhash shpirt me rash dhash jetën në betejë." Dhe Allahu xhaleshanu do të po në rrugën tënde. Allahu xhaleshanu do të thotë që po gënjen. Kjo është gënjeshtër sepse ti don nuk e ke bërë këtë gjë. Pra do të ketë nga ata të cilët në kinë se ka në dëshmor, mi por nuk ka qenë... Jo, ka rajtë, do ka rajtë dëshmor. Mirë po, këto është esenca, do të thotë që qëllimi I tij, vati do t'i thuhet që ti këtë nuk e ke bërë për Allahun, po ti e ke bërë për me thënë njerëz që ti je trim, ti je I pa sy patrembur. Edhe njerëz që kanë thënë ashtu. Andaj sipas hadithit ai do të tërhiqet zvarr dhe do të hudhet në zjarr të xhehenemit. Pastaj do të thirret personi I cili ka patur dituri, Allah I ka dhënë dituri, ka dhënë njohuri, ka mësuar të tjerët, ka lexuar Kur'an, ka mësuar të tjerëve Kur'anin. Edhe ai do të pyetet njëjtë, do t'i numëron të mirët. Edhe ai do të përgjigjej se o Zotim, gjitha këto e kam bërë për ty dhe kam shpërndar dijen dhe kam ligjëruar dhe kam dhënë sem dhe kam lexuar Kur'an dhe kam bërë këtë dhe atë tjetër. Dhe ai do të ai do të thotë se jo, kjo është gënjeshtër apo po gënjen, sepse ti e ke bërë që thonë njerëzit filani është I ditur. Ti e ke bërë që thonë njerëzit filani po lexon Kur'an. Që ti e ke bërë që thonë njerëzit filani shfarzon kish apo gjëra të tjera. Prandaj edhe ai do të hiqet zvarr njëjt dhe kështu do të hudhen zjarr. Edhe personi I tretë, personi I cili Zoti Xhaleshani I ka dhënë pasuri, pra ai I cili ka dhënë shumë. Edhe ai do thirret, do të gjykohet, po të njëjta gjëra do të përsëriten edhe atij. Po ai do të thotë që o Zot, unë gjithçka kam dhënë për ty. Ati do të thotë që po gënjen, sepse ti ke thënë për më thonë njerëz se sa zemërgjër është, sa bojar është, që filani je, filani në dordhancë. Pra, dhe më thonë, qka në qëllimin e kryrjes e veprave, nuk kanë patur sinceritet. Këtu Allah Gjellëshanuhu nuk po e përgënjashtron veprën e tyre, por po e përgënjashtron qëllimin e tyre, me çfarë qëllimi kanë bërë atë vepër. Andaj si besimtar duhet jemi shumë të kujdesshëm që çdo vepër që e bëjmë, atë ta kemi sinqeritetin në maksimum. Neve mund ta gënjejmë njëri tjetrin,
por asesi nuk mund ta gënjim krijuesin e gjithësisë. Çdo qëllim i yni i fshet do të dalë në shesh në ditën e llogarisë dhe për secilën punë neve do të japim përgjegjësi. Prandaj, nëse nuk kemi patur kujdes që veprat tona të bëjmë me qëllim të sinqert, atëherë rrezikojmë edhe nëse është vepra e mirë, edhe nëse duket gjithçka në rregull në pamje, po nëse qëllimin nuk e kemi pas të pastë, të sinqert, atëherë rrezikojmë që ajo vepër të humbet. Po ashtu edhe sinqeriteti në fjalë. Pra, një lloj tjetër i sinqeritetit, përveç që në qëllimin e veprës, neve do të jemi të sinqert edhe në fjalë, fjalët që i flasim. Po as si besimtar nuk gëzon që të mashtrohet me gënjeshtër, me mashtrime të ndryshme, por duhet të jetë shumë i kujdesshëm që gjithmonë fjalët e tij ta thotë të vërtetën, ta thotë atë që është ose të heshtë. Sidomos ku kemi bëjmë me çështjet e Kur'anit. Pra, të flasim për Kur'anin pa dije. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë se ai që i flet për Kur'anin pa patur një hori, do të përgatitet vendin e tij në xhehenem. Po ashtu edhe për hadithet e pejgamberit alajhi wasallam. Pra, ku neve e bëjmë një transmetim, një thënie të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, një hadith, atëherë do të jemi shumë të sigurt në atë çfarë po themi, në të kontatën nuk duhet flasim me hamendje, sepse rrezikojmë që të ndeshkohemi për shkak të saj. Po ashtu, sinqeriteti në fjalë është i rëndësishëm edhe në çështje të jetës përditshme, në çështje të tregtisë. Pra, jo të livdohet malli me gjëra të cilat nuk i ka në realitet. Nuk po themi që tregohet ndoshta doan të përqeshet malli. Mirë, po nuk duhet që ta livdojmë, ta mashtrojmë tjetrin blerësin, duke e livduar, duke thënë fjalë për mallin tonë të cilat në fakt nuk i ka ato veçori apo ato cilësi për të cilat flasim. Apo kur na kërkohet betimi, dëshmia, neve nuk guxojmë asnjëherë mund që të dëshmojmë, është mirë që të ikim dëshmisë gjithmonë, por nëse jemi të detyruar që të bëjmë një dëshmi, atëherë me fjalët tona duhet ta themi vetëm të vërtetën. Qoftë edhe për shaka, nuk preferohet që neve të bëjmë ta përdorojmë gënjeshtër apo të themi diçka të pavërteta në raport me besimtarët. Prandaj edhe në aspektin e fjalëve dhe në shumë fusha të tjera, në të gjitha këto raste neve duhet që të jemi të sinqert edhe në fjalët tona, pa marrë parasysh se për çfarë bëhet fjalë. Për çështet e ibadetit, për çështet e besimit apo për çështet e jetës sonë të përditshme, nga në të cilën neve jemi duke jetuar. Po ashtu edhe tretë, ose si lloji i tretë i sinqeritetit është edhe sinqeriteti në vepër. Punët të cilat i bëjmë neve duhet të jemi shumë të sinqertë në ato punë, pra përveç qëllimit, përveç që ta themi të vërtetën, duhet ta veprojmë edhe të vërtetën. Thot Allahu xhaleshan Kur'an wa kul rabbi adkhilni mudkhalan sidqin. Në thuaj, o Zotë im, më mundëso me shpjerë në një hyrje të sinqertë. Dhe vazhdo në jeti duke thënë, va kërëgjni, mu kërëgjë sidkin. Edhe përsëri më nëzjerë në një dalje të sinqertë. Pra, edhe hyrën, edhe dalje, dhe qëka tjetër, du të kërkojmë në mënyrë të sinqertë. Gjithë që të bëjmë të sinqertë. Va gjalli, min ledun ke sultanën në sira. Edhe më jep forcë, foqi që të jem i dobishëm apo që të më ndihmojnë këto gjëra mua. Prandaj besimtari në të gjitha këto aspekte duhet të jetë i kujdesshëm që edhe në qëllimin e të cilin e ka në një vepër, edhe në fjalët që i flet, por edhe veprat në cilat i vepron, në të gjitha këto duhet të jetë i sinqert, në të dokon të rrezikon pra që të mbetet sikur trupi pa shpirt. Rrezikohet edhe sevapi, rrezikohet edhe shpërblimi. Për këtë botë, çfarë për botën e mbushme që po të cutë edhe për hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kryetar efendi, kemi temën e sinqeritetit dhe në këtë rast duhet t'ja bëj pyetjen duke thënë se a mund të na specifikoni disa prej fushave më të domosdoshme të sinqeritetit? Po. Në fakt, sinqeriteti është një gjë aq e rëndësishme sa që besimtari ka nevojë në secilën fazë të jetës, në secilën aspekt, në secilën çështje që ka të bëjë. Por do t'i theksojmë disa prej tyre, si për shembull, sinqeriteti në çështje të besimit, në çështje të imanit. Është detyra më kryesore e besimtarit, primare, që bazat e besimit ti praktikoj dhe ti veproj ato, ti u besoj dhe ti pranoj në plotni të plot, mos të ketë hamendjen e to dhe të veproj ashtu siç edhe duhet që të besojmë. Për këtë kemi shembull më të mirë në çështjet e besimit, pra besimit fort, besimit këmbgulës. Shembull më të mirë kemi përsëri tek pejgamberët, tek pejgamberi Muhammed alayhis salam dhe tek pejgamberët e tjerë.
Kemi shembullin e Ibrahimit a.s. i cili u hodh në zjarr nga Nimrodit për shkak të besimit të tij, sinqeritetit në besim. Sprovë madhe shumë kjo. Një sprovë shumë e rëndë, por që ishte i palëkundur në besimin e tij. Besimit fort që kishte, sinqeritetit në besim, ai nuk hiqi dorë dhe erdhi puna derisa të vuhet në zjarr dhe ndodhi ajo që ndodhi. Apo kemi rastin përsëri të Ibrahimit a.s. i cili përhiet Allah xhaleshanu për shkak të besimit të tij. Ela bashkëshorten dhe djalin midis shkrimit të tjerës pa asnjë lloj mbrojtje. Po Allah është e urnoi, kishte besimin e plot, e ditë se kur Allah xhaleshanu e urnon për diçka, ajo do të jetë e sigurt, dhe ai pohon me ndërfare, i la domethënë evlad e vet, gruan dhe djalin e tij aty. Kemi rastin e Ismailit a.s. i cili për shkak të besimit, sinqeritetit në besim, domethënë e vuri qafën nën briskun për të bërë kurban për të flijuar. Pra, ishte i gatshëm ta flijojë veten. Pra për shkak bëri kët, për shkak të sinqeritetit të cilën kishte në besimin e tij. Kemi rastin e Jusufit a.s. i cili doan kaloi vite të tëra në burg, për shkak të sinqeritetit të tij. Kishte mund të thonte fjalë të tjera, por ishte i fortë në besim, ishte i palëkundur në besimin e tij dhe pranoi që edhe të burgoset, edhe të surgjënoset, edhe të bëhet gjithçka tjetër, por mos të heq dorë nga besimi, nga ajo që i besonte që kishte tek Allahu xhalleshanehu. Po ashtu emigrimi i vazhdueshëm i Musait a.s. prej një vend në një vend tjetër, gjitha këto ishin bërë si rezultat i besimit, sinqeritetit që kishin në besimin tek Zoti xhalleshanehu. E kemi po ashtu edhe vrasjen e Zekrijas a.s. i cili pra u për shkak që të besimit të tij të palëkundur erdhi deri te vrasja. E kemi edhe rastin e pejgamberit Muhammed a.s. i cili në Taif pra u gjuajt me gur nga u gjakos me gur, por nuk heki dorë dhe përsëri dhe pastaj nuk u hakmor për shkak të sinqeritetit që kishte në besimin e tij. Prandaj të gjitha këto janë si shamboj që duhet të vlenë për seselin besimtar, se çka do të thotë të jesh i sinqert në besimin tënd, çka do të thosh të jesh këmbgolës, të jesh i palëkundur në parimet e besimit, që ato të cilat neve i besojmë jo vetëm të shkruara, jo vetëm të jenë në fjalë, por ato në jetën kohë rrat i vëmë edhe në praktik dhe asnjëherë mos lajthitim nga qëndrimi të cilin duhet ta kemi neve si besimtar. Po ashtu sinqeriteti në ibadete, në adhurime. Pra Allahu xhaleshan Kur'an famular thotë: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nuk më kërkuar njerëzit gjithë para asaj tjetër vetëm se të më adhurojnë. Prandaj është prej neve kërkuat çka adhurimi, ibadeti ndaj Zotit xhaleshan, që është qëllimi kryesor i krijimit të njerëzit. Kështu që duhet jemi shumë të sinqert edhe në ibadetet të cilat neve i bëjmë. Apo kemi ajetin tjetër ku thotë Allahu xhaleshan: "Kul inna salati wa nusuki wa mahya wa mamati lillahi rabbil alamin." Pra çe të thuaj që namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime, të gjitha janë thjesht për Allahun xhaleshanehu, Zotin e botrave. Prandaj gjithçka që neve bëjmë në ibadetet tona, që është detyra kryesore, që është thirrja kryesore që neve na bëhet të adhurojmë Allahun xhaleshanehu, për çështë qëllimi dhe vetë krijimi të njerëzit, atë neve në këto gjëra duhet jemi shumë të sinqert, në të kordatën rrezikojmë që të humbim edhe vlerën e ibadetit. Për shembull, tash nuk mund ta quajmë xhushuesin, ne jemi të thirrur që namaz ta bëjmë me xhushu, pra me përkulje, me përqendrim, për kushtim, me përqendrim namaz. Por nuk është për kushtim xhushu, nëse neve duan akoma para në rukut ngritemi nga ajo, akoma para në sejdë bën me lëvizjet e shpejta, duhet të them. Nuk mund ta quajmë ata, kështu duhet jemi shumë të kujdesshëm dhe të sinqert në kryerjen e namazit. Nuk është lutje. Pra nëse ne vetëm i ngrisim duar dhe i luajmë buzët tona dhe nuk arrim që zemrën tonë t'i hapim Allahu xhaleshanehu. Në fakt u zemra ajo është që ne duhet ta përjetojmë lutjen. E jo vetëm hapi duart formalitet, lëvizi buzë 2-3 fjalë edhe u kry duaja. Kjo nuk është ajo doja që kërkohet prej neve, prandaj në ibadet në këto gjëra duhet jemi shumë të sinqert, duhet jemi shumë të kujdesshëm. Nuk është edhe dhikr. Nuk është edhe dhikr. Pra përmendja e Zotit apo tesbihat që neve e bëjmë, ajo koma pa e filluar ti numërojmë dhan me përfundua ato më shpejt sa më shpejt sa fillon edhe mbron, por pa qenë i përkushtuar, për pa e ndi atë kënaqësinë, lezetin e dhikrit. Po ashtu pendimi përderisa nuk zbret nga gjuha në zemër, atëherë ai pendim nuk mund të pretendojmë që është i pranuar. Nuk mund ta mashtrojmë vetveten tonë, domethënë pendova i rash pishman, edhe u kry mirë, po ato që po thotë gjuha nuk e ndjen zemra jote. Përkundër se zemra duhet të pranohet. Ajo që pra ajo që duhet jemi shumë të kujdesshëm, të jemi të sinqertë në ibadetet tona, në tobën tonë, në pendimin tonë, në istighfarin tonë, që të jemi që të shpresojmë që ai të jetë i pranuar tek Zoti xhaleshanu, pra jo ta bëjmë shkelë shko. Po ashtu edhe devotshmëri me gjithë me agjërim kërkohet që të jetë njeriu
devashmëri, të arrijnë devashmërinë. Po nuk ka devashmëri nëse neve vetëm agjerojmë vetëm me stomak. Nëse nuk agjerojmë edhe me gjunë, nëse nuk agjerojmë edhe me gjëra të tjera të cilat kërkojnë agjerimi ynë. Po ashtu nuk është edhe pastrim nga mëkatet. Haxhi apo umreja, apo kështu është, e cila nëse bëhet në formë turistike. Pra nëse bësh ti haxhin, umren, e shes diçka turistik, si një vend turistik, vetëm shkoj të shof diçka. Po jo si ibadet, jo me ndime, loq, që dojnë me zemër, me shpirt, atëherë duan ti duan ke bo vetëm një vizit turistike dhe nuk e kry një ibadet. Pra ndaj gjitha këto që i përmendëm paka shumë, do t'jemi shumë të kujdesshëm që t'jemi të sinqert në ibadetet të cilat neve i bëjmë tek Zoti Gjellëshanëhu. Mos të harrojmë se doat të cilat bëjnë pas sinqeritet nuk gjejnë përgjigje. Të ubeja, pendimi e cili bëhet pas sinqeritet nuk pranohet. Por edhe ibadetet e vepra të cilat bëhen pas sinqeritet nuk kanë shpërblime, nuk kanë sevape. Ato vetëm mund ta mashtrojmë vetveten, vetëm mund të mendojmë që jemi duke fituar diçka, por nëse nuk kemi sinqeritet, do ta dimë se pi tyne nuk mund të presim shpërblime. Po. Do të jemi shumë të kujdesshëm. Thot pejgamberi sa në hadith të tij, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa u amalikum, dhe veprat tuaj. Pra, Allah Gjashan nuk shikon në fizionomit, në pamjet tuaja, po asë në pasurin tuaj, por a shikon në zemrat tuaja dhe shikon në veprat tuaja. Kështu që duhet jetë besimtar shumë i kujdesshëm se çfarë është duke bërë dhe si është duke vepruar me sinqeritet në kryen e ibadeteve të adhurimeve. Përndryshe neve me pamje, me pasuri, me shumë gjëra mund të dukemi shumë burra të mirë, mund të dukemi shumë besimtar të devotshëm, por nëse në zemrat tona esenca kërkohet, nuk e kemi sinqeritetin, nëse në qëllimin e kryes ibadeteve nuk e kemi sinqeritetin, atëherë kjo është e pamundshme, apo nuk do të kemi ndonjë shpërblim. Po ashtu duhet jemi të sinqert edhe në çështjet e moralit, në çështjet e edukatës, në çështjet e ahlakut në përgjithësi. Pra duhet jemi shumë të kujdesshëm që jemi edhe në këto të sinqert, jo të shkojmë me dallaver, jo të shkojmë me mashtrime, kurtha, me mashtrime të ndryshme, për gënjeshtra dhe gjërat e tjera, por duhet jemi shumë të kujdesshëm. Po ashtu në praktikimin e Kur'anit, mësimin, leximin e tij, duhet jemi të kujdesshëm, mos jemi selektiv ndaj Kur'anit, mos marrim diçka dhe diçka tjetër të lëmë, mos të shohim vetëm diçka të mëse si, fizike, diçka që duhet vetëm të lexohet edhe mos kuptohet apo mos vrohet sipas tij, apo diçka që ka zbritur për një popull tjetër, apo ka zbritur për një pjesë të shoqërisë tjetër, por ai ka zbritur për mua dhe për ty dhe për secilin besimtar tjetër. Andaj jemi të thirrur që të praktikojmë, të lexojmë, të kuptojmë, të mësojmë, por edhe të praktikojmë sa më tepër, përdon sa më sakt Kur'an familjart dhe mos jemi selektiv ndaj tij. Po ashtu në raport me njerëzit, me fëmijët, me farefisin, në shkollë, në punë, në rrugë, në ndërmarrje të tjera, në të gjitha vendet kërkohet që neve të jemi të sinqert. Sinqeritetin ta ruajmë, sepse neve vetëm në këtë formë mund ta ruajmë atë vëllazëllakun, afërsinë me njëri tjetrin, sidoqoftë Allahu xhashanu inel mu'minuna ikhwa. Me të vërtetë, pra besimtarët janë vëllezër, prandaj neve duhet të kemi raporte vëllazërore me secilin dhe duhet jemi të sinqert në ato punë, ato raporte me të cilat kemi të bëjnë me njerëzit në përgjithësi, për pa hi në detaje me i përmend një ka një. Po ashtu sinqeriteti brenda familjes është shumë i rëndësishëm, sinqeriteti me bashkëshorten, me fëmijët, me anëtarët tjerë të familjes. Pra mos të përdorim mundësinë pse mundemi të mashtrojmë apo të gënjejmë, por të jemi të kujdesshëm, të kemi respekt brenda familjes, të kemi harmoni brenda familjes dhe të jemi larg çdo mashtrimi, larg çdo gënjeshtre. Durimi është ilaçi më i mirë, i cili i rregullon shumë raporte brenda familjes. Po ashtu sinqeriteti ndaj muslimanëve në përgjithësi. Pejgamberi sa pranëve na ka treguar, na ka thënë që muslimanët pranë si një trup, nëse një organ i tij ka një shqetësim, atë i tërë trupin din dhëmin. Edhe neve duhet të jemi të tillë në raport me muslimanët. Po edhe sinqeriteti pranë përndim, largim nga mëkatet, në të gjitha këto, në lutje, në dashurinë ndaj Allahut, në të gjitha këto pika neve duhet që të jemi të sinqert. Pra nuk mund ta duajmë Allahun, nuk mund duhem shtetin tonë, nuk mund ta duhem vendin tonë, nuk mund të shitemi patriot përderisa neve nuk angazhohemi që ta ruajmë atë, që ta zhvillojmë atë, që mos ta vjedhim në forma të ndryshme të cilat mund t'i bëjmë, qoftë ikë nga tatimi, qoftë në elemente të tjera të ndryshme të cilat të prapë mund të bëhet. Prandaj duhet kemi dashuri të sinqertë ndaj shtetit. Çdo gjë, çdo dukuri e cila e dobson shtetin, e dobson kombin, e dobson zhvillimin e vendit, ajo duhet të jetë e padëshiruar dhe e luftuar nga çdo njeri prej neve që jemi banorë
shkuar dhe jemi pjesëtar të këtij vendi të këtij kombi. Po që vendi shifa që do të thotë në çdo portë të jetës, në çdo sferë të jetës, por që nga e nevojshme sinqeriteti. Atë shtrohet pyetja kështu. Ne si besimtar për të qenë i suksesshëm dhe të jemi të sinqert. Dhe në anën tjetër, pra cët janë kushtet që më qenë të suksesshëm në sinqeritetin tonë. Dhe në anën tjetër, cët janë shkaqet që neve na bëjnë të pasuksesshëm, pra që mos të jemi të sinqert. Fillimisht për qenë i suksesshëm në çështjen e sinqeritetit, neve duhet që në çdo punë, siç e tha më herët, në çdo vepër, në çdo fjalë ta kërkojmë kënaqësinë e Allahut xhaleshanahu. Qëllimi ynë i vetëm drejt jetë, vetëm kërkimi i kënaqësisë Allahut. Momentin që neve fillon, sepse djalli mallkuar është armiku numër 1, ai i cili don merret me neve, ai i cili fillon që të punoj me neve dhe na mush mendjen që neve jemi mirë, që ne jemi dikushi, që neve jemi njerëz të dobishëm, që neve jemi njerëz që meritojmë atë dhe meritojmë këtë. Jo, duhet jemi të kujdesshëm që gjithmonë në çdo vepër, në çdo punë, në çdo rast ta kërkojmë kënaqësinë e të madhit Zot xhaleshanuhu. Në të kundërtën, neve e humbim qëllimin apo fitimin e sinqeritetit, e rrezikojmë sinqeritetin tonë në veprat tona, në fjalët tona, në besimin tonë Allah na ruaj. Kemi si shembull më dobë shembullin e Omerit radiallahu anhu, i cili kishte nxjerrë një ferman apo një urdhër që mos të përzihet çumshi me ujë. Dhe një ditë kishte dalur për ta kontrolluar gjendjen, situatën si është një natë vënë në Medinë, dhe pasi lodhët ulet në muajin, mbështetën në muajin e një shtëpie dhe ndëgjon bisedat mbrana familjes. Një nanë në një vajzë, nana i thot bijës, ngritu bija ime dhe përzihet çumshin me ujë se duhet ta shesim nesër më tepër. Ai thot, a nuk kanë dëgjuar që Omeri ka ndaluar dhe pse do të kanë dëgjuar Omerit në këtë kohë? Edhe me një fjalë ai thot, edhe nëse ndëgjon Omer thot, mshallah. Edhe kur Omer në lëpra e ndëgjon këtë bisedë, edhe e vrenë se çfarë sinqeriteti ka vajza. Edhe pse është e sigurt që nuk e ndëgjon Omer në lëpra, e din që është Allah ai i cili e shef dhe e përcjell, për shkak të sinqeritetit të saj të mande kishte një interesim shumë, saqë thuhet që edhe ka martuar atë vajzë me birin e vet me Asimin. Prandaj kjo është një rast në të cilin neve si besimtar duhet të nxjerrim mësim që pa marrë parasysh se na shet dikush apo nuk na shet dikush, duhet të kemi frikën e Zotit dhe duhet të jemi të sinqert në jetën tonë. Nëse për gjërat të cilat neve na largojnë nga sinqeriteti, atë pa mund t'i përmendin, domthonë ignorancën, paditoria, domthonë ku njëri nuk është i vetëdijshëm, nuk ka njohuri të mjaftueshme, patyshin domthonë që ai nuk mund të arrijë gradën e kërkuar të sinqeritetit. Ku njëri nuk ka interesim për të siguruar që veprat e tij janë të pranuara tek Allahu, atëherë edhe në këtë rast më neve na largon, do mos interesimi na largon nga sinqeriteti. Po ashtu ndikimi i mediave e bën të veten që neve të largohemi nga sinqeriteti, sa i jepim pas adhurimit, pas ibadetit, sa na duket vetë që jemi duke shkuar mirë, pas diçka edhe jemi duke bërë fisë bilela për hatër të Zotit, ndikimi i medias së shumt ndikon që neve të largohemi nga sinqeriteti dhe nga ato punë të cilat Allahu xhaleshanuhu është i kënaqur. Po ashtu mundësia e përdorimit të pakufizuar të teknologjisë ka shkaktuar një problem global në tërë vendin, në tërë globin, por edhe tek ne, andaj edhe kjo është një shkak që neve na largon nga sinqeriteti në veprat, në ibadetet dhe në fjalët tona. Po ashtu egoja apo uni i njeriut është ajo që gjithmonë është armiku kryesor i njeriut, që gjithmonë e tërheq njeriun nga gjëra dhe veprat e cilat në fakt nuk janë të dobishme, dhe ajo egoja uni është ajo që ty të bën më dukshi e dikushi, por në fakt i askushi. Kështu që po ashtu përdorimi i pakontrolluar i gjuhës është një prej arsyeve apo shkaqeve që neve na largon nga sinqeriteti, dobësimi i besimit, varfrimi nga vlerat islame apo zhveshja nga vlerat islame është një prej arsyeve apo shkaqeve që na largon nga sinqeriteti. Nëse neve nuk mundohemi që 24 orëshin tonë ta jetojmë sipas parimeve islamit, sipas asaj me të cilën Allah xhaleshanuhu është i kënaqur, sipas asaj që na ka mësuar pejgamberi alayhis salam, atëherë padyshim që edhe sinqeriteti do të jetë i mangët dhe rrezikojmë që ta humbim atë nga mesi ynë. Pra jeta larg Kur'anit, po ashtu dhe neglizhenca kënaqësisë Allahut. Nëse neve në çdo punë, në çdo vepër, në çdo frymarrje tonë nuk e kërkojmë kënaqësinë Allahut, atëherë ta dimë që jemi duke humbur shumë dhe sinqeriteti do të jetë i mangët padyshim. Allah na ruaj inshallah. Amin. Jemi në kohën para iftarit dhe jemi në minutat e ka fundi i misionit kryetar efendi. Atë unë duhet t'i apoj një pyetje rreth temës pra sinqeritetit, dhe është se
që nga shumë rëndësishme, që nga shumë vlefshme, pa ta nuk përbëj ka hiq me një fjalë. Atër, si besimtar ne, si mund të arrujmë pra këtë sinqeritet në jetën tonë të përditshme, duke marë parasysh rrethana që i kemi dhe në kohën ku jetojmë. Po, pra neve pak a shumë e përmendëm që në të gjitha porët e jetës, në se cilin aspekt, neve duhet që të jemi të sinqertë. Dhe sinqeritetin mund të arrim, si që përmendëm, duke kërkuar kënaqësinë e Allahu Gjellëshanhu. Por, neve mund të arrim sinqeritetin, por esenca është edhe të arruajmë atë. Andaj, gjërat të cilat neve në mundësojnë që të arruajmë sinqeritetin në ibadetet tona, në veprat tona, në fjalet tona, në jetën tonë, në familjen tonë, në shoqërinë tonë, në përgjithësi, pra prej aty në të parë kishëm theksuar se është besimi i plotë dhe i palëkundur. Duhet kemi besim, siç e përmendëm me rastet e pejgamberëve, shembujt e pejgamberëve alayhis salam. Pra duhet jemi shumë të kujdesshëm që neve ta kemi fillimisht besimin të drejtë, të plotë dhe të palëkundur. Pastaj është edhe jeta sipas Ameli Saleh, si pas vepërës mirë, pa të mundohemi gjithmonë neve që të jemi vetë njerëzve që vrapojnë apo garen për të bërë vepra sa më tepër vepra të mira. Vepra të mira të shpeshta, kur ato i shpeshtojmë, dhe kur ato janë pjesë e pandashme e jetës sonë, atëherë këto na mundsojnë që neve në jetën tonë të përditshme, edhe në ibadet, edhe në gjëra të tjera, të jemi të sinqertë. Pra, veprat e mira. Po ashtu man pasimi Kur'anit familjar, të përmendet disa herë. Ashtë për e tyre mundësive që neve në mundësën të arrim dhe të arruajmë sinceritetin. Kur jemi të mëshiruar me Kur'an, kur jemi të mëshiruar, pra kur jemi të qashtu, jemi për e tyre që e ledzojnë, për e tyre që mundohen të kuptojnë dhe për e tyre që e pasojnë me ca mundësi kanë Kur'anin familjar. Atëherë kjo neve në mundësën që të arruajmë sinceritetin tonë. Po ashtu dituria dhe edukimi i drejtë. Nëse neve marrim një rritë të drejtë, një rritë të sakta, kemi një edukim të drejtë, atëherë edhe kjo na mundson që padyshim të ruajmë sinqeritetin dhe sinqeriteti jetë afatgjat dhe inshallah të jetë deri në frymën e fundit pjesë përbërëse e jona. Një gjë shumë e rëndësishme, cilën ndoshta e neglizhojmë shpesh herë, është padyshim edhe të ushqyerit halal. Ushqimi ku njeriu ushqehet me halal, atë kjo i mundson që sinqeriteti të jetë prezant tek ai, edhe në veprat e tjera të tij. Por nëse nuk kujdesesh për ushqimin halal, nëse nuk e kujdes dhe ushqesh me çka do, dhe Allah na ruajt me haram, atëherë është e pamundshme që të kemi sinqeritet në veprat, në besimin ton apo në jetën ton të përditshme apo në fjalët tona. Kështu që duhet të jemi të kujdesshëm edhe në ushqimin halal. Po ashtu gjërë për një për gjërëve të rëndësishme që na mundësën të arruajmë sinceritetin është edhe shoqërimi me njerëz të mirë. Shoku është shumë i rëndësishëm. Nëse neve shoqërohemi me njerëz të cilët kanë moral të prishur, nëse neve shoqërohemi me njerëz të cilët pra nuk janë në rrugën e duhur, atëherë rrezikojmë që edhe neve të jemi si ta po ta humbim në këtë formë sinqeritet. Prandaj është kusht që gjithmonë të mundohemi të zgjidhim për shoqërim, për miq, njerëz të cilët kanë frikë Zotin Xhaleshan, njerëz të cilët pra ata kërkojnë sinqeritetin në veprat, në besimin dhe në fjalët e tyre. Prandaj edhe shoku është shumë i rëndësishëm. Pendimi dhe dhikri vazhdueshëm, po ashtu na mundson që sinqeritetin ta ruajmë gjithmonë tek vetvetja jonë dhe ndërtimi i raporteve me njerëzit mbi bazën e vëllazërisë, mbi bazën e dashurisë, mbi bazën e respektit. Edhe kjo na mundson që sinqeriteti të rritet, të ruhet tek ne në veprat dhe në besimin ton. Po ashtu ruajtja e fjalorit, përdorimit të gjuhës është një prej gjërave që e mundson ruajtjen edhe të sinqeritetit, si dhe kërkimi i kënaqësisë së Zotit Xhaleshanuhu. Nëse neve vazhdimisht në çdo hap, në çdo moment e kërkojmë kënaqësinë e Zotit, atëherë padyshim që kjo do të mësoj që të jemi të sinqertë në veprat, në punët dhe në fjalët tona. Kryetar efendi, hoxhë efendi, ishte kënaqësi të ishim së bashku në emision sonte me juve. Ishte një temë tetë e rëndësishme dhe tetë e vlefshme dhe që duhet çdo njëri prej nesh ta kemi parasysh gjithmonë në çdo hap të jetës tonë, pra pa sinqeritet nuk ka vlefshmë edhe jeta në fakt. Ju falenderoj përzemërsisht dhe lut Zotin që t'ju shpërblej për pjesëmarrjen që keni ardhur deri këtu dhe jeni përgjigjës tonë. Amin. Faleminderit nga ju.
Zoti ju shpërbleft edhe juve. Lut Zotin xhaleshanehu që na pranoj agjërimin, të pranoj veprat tona dhe të jemi të gjithë për atyre njerëzve, për atyre besimtarve, të cilët kanë parasysh sinqeritetin dhe kërkojnë çdo hap të jetës që të jenë të sinqertë në veprat, në fjalën dhe besimin e tyre, sepse mos harrojmë që sinqeriteti edhe të mbron nga shumë sprova të jetës. Andaj, nëse dëshiron që të shpëtosh prej këtyre sprovave të cilat ballafaqohen, pa marrë parasysh fjalën e ato, atëherë vjepje fjalën vetës, ti je i sinqertë, me lehen Allah xhaleshanehu do të shpëtosh prej tyre. Jo vetëm këtu, edhe në botën e mëshkush pra. Patyshim. Edhe herë falenderoj shumë edhe për ftesën. Zoti shpërbleft. Allah ju nderoft, Hoxha Fini. Këtar Fini, ishte gratësi. Të nderuar teleshikues, ishim së bashku me kryetarin e Këshillit të Bashkisë Islame në Malishev, pra Sead Efendi Paqarizi, ku nga thellësia e zemrës e falenderojmë për pjesëmarrjen që erdhi në këtë emision këtu dhe e lutë Zotin që ta shpërblej për çdo hap që e ka bërë deri këtu. Prandaj ishte temë tetë e rëndësishme për sinqeritetin që çdo njeri prej nesh duhet ta ketë këtë. Jemi para iftarit, jemi para kohës ku Allahu i madhruar lutjet tona i pranon. Prandaj duke ndërlidhur lutjen tonë që e përmendëm më herët me sinqeritetin, pra që duaja apo lutjen të buroj pikrisht nga zemra, ti ngritim duar tek i madhi Allah, që Allah i madhruar lutjet tona, dua tona, brengat tona për këtë botë, brengat tona që i kemi për botën e mëshushme, që Allahut ne pranoj, agjerimit tona Zotit ne pranoj, dhe të na ruajnë këtë botë dhe në botën e mëshushme dhe na takoft në xhenetin e tij inshallah. Prandaj deri në emisione të tjera, unë Shqipron Sarmati, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.